Ende pa u njohur zyrtarisht propozimi Enkilit Alibeje për grupin parlamentar të demokratëve për zgjedhjen e presidentit të ri, mori refuzimin e Partisë së Socialistëve. Tauland Balla, një prej tre të mandatuarve për të ulur në tryezën e bashkëpunimit me opozitën parlamentare, e cilësoi si një draft që i ishte drejtën e propozimit të kandidatëve majorancës qeverisëse. Ajo që jam njohur në media, propozimi i tyre është një propozim maksimalist. Më duket pa vend që të vish një tryezë ku ti thua se ti nuk ke drejt propozosh. Ne nuk duam që të jetë një president hyni, po nuk duam që të jetë president asnjë partie politike. Megjithë mos dhe kërci të parë, ende pa nisur ligjërisht procesi zgjedhjes së kreut të ri të shtetit, socialistët janë të gatshëm për negociata. Me të përfunduar konferencën kryetarëve nesër, të gjejmë një orë, të ulemi dhe të diskutojmë. Unë mendoj që ashtu siç është propozuar, është shumë i vlefshëm për të konsideruar rastin e zgjedhjes së avokatit popullit. Në rastin e zgjedhjes së presidentit të Republikës, mendoj që kemi edhe ne drejtën të propozojmë dhe këtë nuk po e kërkojmë, këtë e kemi. Të martën në mbledhjen e konferencës së kryetarëve do të vendoset nëse 16 maj do të jetë data e parë për zhvillimin e raundit të parë të votimit për pasuesin e Ilir Metës. Angazhimi i majorancës është i fill pas mbledhjes të nisin negociatat për emrin për president, ku fillimisht do të duhet të bien dakord për profilin dhe më pas për emrin e mundshëm të parit të shtetit.